Një ditë pas ngjarjes së rënd ku humbi jetën 14 vjeçari Martin Cani pranë shkollës Fanoli në Tiranë, policia njofton se është arrestuar dhe autori i ngjarjes. Sara Demushi është në këtë lidhje të drejtë për drejtë për të na sjellë më shumë detaje dhe informacione që ka bërë publike dhe policia. Sara. Pak më parë është bërë edhe arrestimi 14 vjeçarit i cili ka qelluar për vdekje bashkëmoshatarin e tij ditën e djeshme në afërsi të shkollës Fanoli. Pra sa i përket 14 vjeçarit bëhet fjalë për shtetasinë me iniciale më po për shkak të moshës së tij nuk mund të japim më shumë detaje lidhur me emrin e tij dhe sa i përket akuzave për të cilat ka ngritur policia lidhur me atë çfarë ka ndodhur një ditë më parë janë pikërisht vrasje me dashje e kryer ndaj të miturit dhe prodhim, mbajtja, blerja apo shitja pa leje e armëve të ftohta. Ka qenë pikërisht ky njoftim i zyrtari pak minuta më parë nga ana e policisë, ku bën media për arrestimin e të miturit e po ashtu edhe për veprat penale të cilat janë konsumuar nga 14 vjeçari. Sa i përket të ngjarjes së ditës së djeshme, e theksova dhe më herët bëhet fjalë se tre persona të cilët janë përfshirë në këtë konflikt të tre kanë qenë të plagosur, dy prej tyre janë dërguar më njëherë drejt spitalit të traumës, madje kanë qenë kalimtar të rastit, të cilët kanë ndihmuar për të bërë transportimin e tyre drejt spitalit dhe më pas janë transportuar nga autoambulanca e cili ka marrë gjatë rrugës në mjetet personale që kanë përdorur qytetarët dhe ndërkohë vetëm pak minuta pasi 14 vjeçari ka shkuar në ambientet e traumës, ka ndërruar rrjet si pasojë plagëve të marra në zemër, ndërsa bashkëmoshatari tjetër, shoku i tij mësohet se është në gjendje stabil në spitalin e traumës. Ndërkohë nga ana tjetër sa i përket 14 vjeçarit është arratisur sapo ka kryer edhe sherrin me shokun e tij, me bashkëmoshatarin e tij, ku më pas ka shkuar për të marrë trajtim në një nga spitalet private të kryeqytetit dhe më njëherë policia është lokalizuar për vendodhjen e tij dhe ka qenë i shoqëruar që prej mbasditës së djeshme e deri ditën e sotme që është bërë edhe arrestimi i tij, ku do të merret në pyetje nga ana e oficerëve të policisë gjyqësore me prezencën e një psikologu për shkak të moshës së tij të mitur 14 vjeçare. E theksoj edhe një herë, është një konflikt i nisur në fakt disa ditë më parë, duke nisur që prej të premtes, por më pas është përshkallëzuar pikërisht ditën e djeshme, ku në ambientet e shkollës ka qenë konflikti rreth drekës paradites, më konkretisht në pushimin e gjatë që është rreth orës 10:30 minuta, ndërsa më pas konflikti është përshkallëzuar edhe në ambientet e jashtme, pavarësisht se ka pasur dieni mësuesit e po ashtu nga ana tjetër edhe oficeri i sigurisë në shkollë, në asnjë moment nuk është njoftuar për të dhënë dieni policia sa i përket kësaj ngjarje, po ashtu nga ana tjetër në asnjë moment nuk janë kryer kontrole në çantën e 14 vjeçarit e ndoshta kjo ngjarje do ishte përshkallëzuar në rast se do ishin ndjekur këto hapa duke u njoftuar si fillim policia për atë çfarë kishte ndodhur, sepse asnjëherë nuk duhen lënë ngjarje të tilla me idenë se janë shuar aty për aty pasi kemi ngjarje të kësaj natyre, kemi pasur edhe më herët ku fatkesisht janë gjithmonë problematike në shkollë, teksa nisin konfliktet në ambientet e shkollës dhe më pas duke qenë se të rinjt kanë dalë për të sqaruar, nëse mund ta cilësojmë të tillë në ambientet e jashtme të shkollës, vetëm disa metra nga shkolla Fanoli, por fatkesisht ka qenë fatale ky sherr mes ditën e djeshme rreth orës 13:10 minuta në afërsi të rrugës Qemal Stafa ku 14 vjeçari u qellua për vdekje nga bashkëmoshatari i tij. Mirë, Sara, ka ndonjë informacion detaje të reja sa i përket vrasjes së mbrëmshme në kryeqytet?